Si qeni në djeni për 6 muaj që nga data 14 janar, Këshilli Politik ka qenë në një punë të vijushme për dakordsuar çështjet që lidhen me zgjedhjet. Në 5 qeshor, të gjitha palët politike kanë nënshkruar një marrëveshje politike, e cila është kthyer në draft ligj që pret miratimin nga parlamenti, dhe ne sot në pikë të parë i kërkuam informacion kryetarit Partisë Socialiste mbi angazhimin e tij për miratimin pa ndryshime të kësaj marrëveshje në kuvend, se kur do të ndolli pikërisht miratimi i marrëveshjes së 5 qeshorit. Nuk kemi marrë përgjigje gjatë takimit se kur votohet pa ndryshime. Ashtu siç është angazhimi në marrëveshjen politike të 14 janarit dhe në marrëveshjen politike të 5 qeshorit nga ana e kryetarit të Partisë Socialiste. Së dyti dua të konfirmoj që ne i qëndrojmë, Opozita e Bashkuar i qëndron marrëveshjes së 5 qeshorit, siç ju e dini. Nga ajo marrëveshje, gjitha palët nuk morën gjithçka kërkuan, mirë po ishte një marrëveshje konsensuale, e cila u mbështet dhe u ndërmjetësua me garanci nga partnerët tanë strategjik. Sot na u konfirmua që ne do duhet të rihapim edhe njëherë çështje për cilat kemi rënë dakord në marrëveshjen e 5 qeshorit. Apeli jon edhe gjatë mbledhjes ishte që ne nuk mund të hedhim në kosh një punë 6 mujore të Këshillit Politik. Përfaqësuesit e gjithë partive politike, përfaqësuesit e partnerëve tanë ndërkombëtar, kanë harxhuar orë dhe ditë të tëra pune dhe kanë arritur në një produkt të përbashkët. Dhe ne nuk mundemi pas 6 muajsh, pasi kemi firmosur, të themi kemi ndryshuar mendje dhe do duhet të rihapim çështjet. Kuptuam dhe na u pohua që Partia Socialiste kërkon të rihap çështje për cilat ne kemi rënë dakord. Imagjinoni, një orë diskutimi i parë në Këshillin Politik u kthyem prap tek administrata zgjedhore. Pra kush do të administrojë zgjedhjet, do të depolitizohen apo jo komisionet. Ne kemi bërë një diskutim, kemi qenë serioz në këtë proces, kërkojmë dhe nga palët e tjera që kanë firmosur marrëveshjen e 5 qeshorit të jenë serioz në këtë proces. Dua të ndaj edhe një apel të fundit. Siç ju e dini, çështja e respektimit marrëveshjes 5 qeshorit nuk është më vetëm një çështje e brendshme e Shqipërisë, është kusht për nisjen e bisedimeve të antarësimit me Bashkimin Evropian. Ka një apel të të gjithë faktorit ndërkombëtar për të respektuar, ruajtur dhe për të mos prekur marrëveshjen e 5 qeshorit. Ne i qëndrojmë këtij angazhimi, do duhet edhe palët e tjera të qëndrojnë këtij angazhimi. Ajo që na pohua në takim, që ne themi kjo të miratohet si ç'është, po ndërkohë do duhet të reflektojmë ca gjëra që na detyrohen apo që na diktohen nga ndryshimet një anshme që ne duam, për ne është e papranueshme sepse kemi harxhuar 6 muaj në një punë konsensuale, kemi gjetur dakordsi dhe një parti politike që firmos një marrëveshje do duhet të qëndrojë marrëveshjes. Ne keni kërkuar kohë, për çfarë keni kërkuar? Jo, ne nuk kemi kërkuar kohë, ne i kemi dhënë kohë kryeministrit dhe kryetarit të Partisë Socialiste që të na informojë zyrtarisht se kur do të kalojë për miratim pa ndryshime, ashtu siç është zotuar në dy marrëveshje politike, në 14 janar dhe në 5 qeshor, marrëveshja apo kodi që ne kemi bërë në kuadër të zbatimit të marrëveshjes 5 qeshorit. Besoj dhe ju e dini, nuk ka një datë ende se kur do të miratohet nga parlamenti marrëveshja e dakordsuar mes palëve dhe që është produkt i një pune 6 mujore përfaqësuesve tanë dhe të përfaqësuesve të Partisë Socialiste në Këshillin Politik. Për këtë i kemi dhënë kohë kryeministit dhe presim një përgjigje për tyre se kur miratohet pa ndryshime dhe sigurisht pa ndryshime tjera të njanshme që minojnë marrëveshjen e dakordsinë e parë, marrëveshja e 5 qeshorit. Ky ka qenë apeli jon dhe qëndrimi jon gjatë mbledhjes. E ripërsëris kuptuam që qëllimi është të rihapim dhe njëherë çështjet cilat i kemi dakordsuar në marrëveshjen e 5 qeshorit. Kjo nuk është serioze, nuk është as serioze për punën që kanë bërë përfaqësuesit e çdo partie politike në Këshillin Politik.